Albana Mustafa, flautiste. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit Joza. Mirë se erdhe në 50 pyetjet tona për ty. Mirë se të gjitha. Çka është për ty muzika, Albana? Muzika është vetë Albana. E them ashtu sepse qysh nga mosha ime hershme, jam marrë me muzikë dhe është procesi im i jetës. Pse zgjodhe instrumentin e flautit? Gjithmonë e kam thënë, nuk e zgjodha unë, pa jo më zgjodhi mua. Çfarë paraqet për ty stinët e vitit? Stinët e vitit e paraqesin procesin jetësor, si cila e ka vlerën e saj, do më thënje në saj. Sa kohë kalon para pasqyrës? 3 minuta. Një nën me 2 fëmijë e shpejt para pasqyrës. Po, para them 2 minuta, 3 minuta maksimum. Makina apo bicikleta? Makina. Shkaku i kohës, makina fatkesisht. Çfarë muzike dëgjon kur je i lumtur? Dëgjoj gjithçka, po kur jam i lumtur më shumë më pëlqejnë tingujt dhe buzëqeshja e fëmijëve të mi. Cila është rutina jote e mëngjesit? Zakonisht zgjohem vrullshëm, në qoftë se është Luriku paradite me mësime, e bëj gati atë për në shkollë dhe e pi një kafe dhe fillon rutina ime. Shok apo shoqe ke më shumë? Një shumë persona, por shoqëri të sinqert kam shumë pak. Çfarë të nxjerr nga shinat kur bëhesh nervoz? Au. Gënjeshtra dhe manipulimet. Nuk i duroj fare. Familje e madhe apo familje e vogël? Familje mesatare. Udhëtime për pushime verore apo dimrore? Gjithmonë verore. Mëngjeset e hershme apo orët e vona të natës? Kur je nën, jemi gjithmonë mes natës dhe orët e hershme. Ngjyra e preferuar? Gjithmonë e ziza. Numri yt me fat? Nuk kam numër me fat. Çfarë shikon në ekranet televizive shqiptare? Me thënë drejtën nuk e mbajnë mend kur kam shikuar diçka, po mundohem të shoh diçka të mirë dhe me vlerë. Filmi yt favorit? Filmi im favorit kohën e fundit kam vetë Mrekullia në Qelinë e 7. Libri i cili të ka lënë ndjesi të veçantë? Kurçau Nicia. Çfarë paraqet moda për ty? Moda është një stil i një kohe të caktuar dhe më thënë drejtë nuk është që e ndjek dhe aq. Gjithmonë vishëm dhe kombinojmë atë që ka më pëlqen mua vetësyri. Taka apo atlete? Varësisht nga eventi. Ushqimet tradicionale apo ushqimet mediterane? Gjithmonë tek ajo tradicionale, apo kur jemi në pushime verore shesim mend me ato mediterane. Më thuaj diçka të veçantë për nënën dhe babain tënd. Unë jam e bekuar që i kam ata në jetë sepse pa ata nuk kisha arritur asgjë. Lindjet e diellit apo perëndimet për meditim? Lindjet e diellit. Shtëpi në mal apo në bregdet? Në bregdet. Muzikë popullore apo rrymat aktuale? Gjithmonë tek muzika pas të shqipe. Për të shkruar në të shumtën e rasteve, stilolapsi apo tastiera? Varësisht nga momenti, por më shumë stilolapsi. Të qëndruarit vetëm apo kur ke apo me shoqëri kur ke halle? I kam
disa shoqe që mendojmë shumicën e rasteve njëjtë dhe në fakt e bie sikur të jam vetëm. Portofoli plot apo kartela plot me lek? Nuk i bëhet një pyetje tillë një profesori. Zgjat ajo shumë kohë të shkurt. Cila është data jote e lindjes? 10 gusht. A do të thotë që të sjell fat ky numër? Ndoshta, base. Me dy fjalë, mediat në Maqedoni për ty janë? Një promovim dhe informim shumë i mirë një individi. Çfarë paraqet për ty shkuarja në psikolog? Një gjë shumë e mirë kohën e fundit, një terapi e mrekullueshme. Shkupi, Tirana apo Prishtina? Dhe Shkupi dhe Tirana kanë të më thënë edhe vlerën e vetë, por shtëpia më la shtëpi, Shkupi. Sa kohë kalon në celular? Kaloj gjatë kohë. Po në kuzhinë? Edhe në kuzhinë. Sa kafe në ditë konsumon? 4 deri në 5. Parukeri apo masazh? Me thënë të drejtën, të dyja të kanë hallën e vetë. Gjithmonë shkoj kur kam hallë. Një shtëpi me bahçe apo pallati shumë katësh? Shtëpi me bahçe. Thënja, kur digjesh prej qumshtit i frynë edhe kosit, çka do të thotë për ty? Kemi kujdes mos ta përsërisim gabimin e njëjtë. Lulja jote e preferuar? Kala. Metropolet apo një fshat i thellë në mal? Kohën në fundit një fshat i thellë në mal. Të zhdukemi kështu nga rutina ditore. Syze dielli gjithmonë me vete? Gjithmonë. Time egzotike, këtë do kishe marrë me vete? Preferoj veten. Vetëm veten? Vetëm veten. Një lëng me gaz apo një lëng i shtrydhur frutash? Lëng i shtrydhur frutash. Sa zgjasin hidhërimet e tua, Albana? 60 sekonda, fatkesisht. Të bësh sport apo të lexosh? Lezimin e kam pas gjithmonë, por me sport po lëvdurë vetën se kanë filluar kohën në fundit të mere. Një film apo një dokumentar para gjumit? Nuk e kam praktiku asnjëra nga këto të dyja kohën në fundit. Gënjeshtra në rast të nevoje apo gjithmonë të vërtetën? Gjithmonë të vërtetën. Albana, të kam vënë në siklet me pyetjet sot? Jo, ishin të mira. Shumë suksese për ty, faleminderit. Faleminderit shumë, faleminderit.